Zonja e zotërinj, ju përshëndes nga kjo hapësirë informative këtu në A2 CNN, jemi me njërë bashkë me titujt kryesor. Policia shoqëron një prej gjyqtarëve që zbuti dënimin për Dritan Dajti në banesën e Skënder Daminit u gjetën 20.000 euro dhe municione luftarake. Kontrolle ndërkohë edhe në banesat e 2 gjyqtarëve të tjerë që akuzohen për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Retorika e Partisë Demokratike flet për një protestë të dhunshme, kështu u shpreh ministri i Brendshëm Leshaj në studion e A2 CNN. Policia refuzoi rrethimin e kryeministrisë për arsye operacionale. Sipas ministrit, opozita ka hapësirë për 300.000 veta në protestë. Ka të lirë. Edhe për 300.000 veta ja kemi garantuar hapësirë. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa dhe ky është Ditari i orës 19 këtu në A2 CNN, ku ndër të tjera do të ndiqni. Donald Trump shpall gjendjen e emergjencës kombëtare për të marrë financimin për murin kufitar me Meksikën. Vendimi i tij është kundërshtuar nga demokratët, ndërsa prokuroria e New Yorkut do ta sfidojë nga ana ligjore. Në Mëni nis konferenca vjetore për sigurinë, ajo cilësohet si konferenca më e madhe dhe më e rëndësishme që në 15 vjet që nga themelimi i saj, pritet të dominohet nga përplasjet mes fuqive botërore. Ndryshimet janë të vogla në pamje dhe nuk ka asnjë revolucion teknik, ndërsa objektivi është titulli kampion që mungon që prej vitit 2007. Ferrari prezantoi një vend çeneret Formula 1 për vitin 2019. Në vijim të kësaj hapësire informative do të lidhemi me kolegë nga terreni, do të flasim me Marcela Karapançon, Klementina Cenkollarin, Julian Kasapin dhe Mariglen Mullën për temat kryesore të aktualitetit. Gjyqtarët që shpëtuan nga burgimi përjetshëm vrasësin e 4 policëve Dritan Dajtin u gjendën mëngjesin e sotëm në mësymin e forcave speciale. Shtëpitë e Skënder Daminit, Petrita Liajt dhe Alex Nikollit u bastisën nga forcat e ndërhyrjes së shpejtë në një operacion blic të organizuar që në orët e para të mëngjesit. 17.000 eurot që ja gjeti policia në shtëpi, gjyqtari Skënder Damini i mbante në sirtaret e mobiljeve në dhomën e gjumit. Si që duken dhe në këto pamje, parat gjyqtari apelit të Vlorës i kishte fshehur mes rrobave në banesën e tij në Tiranë. Në shtëpi krahas parave atij u gjet dhe një karikator me fishek, por që sipas dëshmisë ajo është armë e cila i takon me ligj, po që e kishte dorëzuar pak kohë më parë. Kontrolli i policisë vjen pas vendimit të gjykatës së krimeve të rënda pas dyshimeve se gjyqtari është korruptuar dhe ka shpërdoruar detyrën në pranimin e gjykimit të shkurtuar për vrasësin e 4 efektivëve Dritan Dajti. Dhe Damini, një prej 3 firmëtarëve të apelit të dosjes, e priti në banesë policinë së bashku me mbrojtësin e tij Ferdinand Doja. Nuk po e shoqëron njeri, po hyrën në makinë civile. Damini, një koment i duke për kontrole. Çfarë u gjet banesë? A ndaluar? Çfarë mase ka ndaluar? Çfarë mase ka ndaj klientit tuaj? Gjyqtari u dërgua dhe në shtëpinë tjetër në Vlorë ku u shtrua kontroll. Sipas njoftimit zyrtar të policisë, operacioni vijoi njëkohësisht dhe në banesat e Alex Nikollit dhe Petrita Liajt, por që deri më tani nuk është gjetur asgjë e dyshimt. Shoqërimi i njërit prej gjyqtarëve të Dritan Dajtit ka futur në ngërç procesin. Operacioni i policisë u zhvillua kur pritej zbardhja e vendimit që tashmë duket se është shtyrë për një kohë të pacaktuar. Deri atëherë, për Dritan Dajtin mbetet në fuqi burgimi i përjetshëm. Hetimi i 3 gjyqtarëve të dosjes Dajti fut në ngërç çështjen, edhe pse pas këtij vendimi akuza bëri rekurs në gjykatën e lartë. Sot procesi ka mbetur në ngërç procedurial. 3 nga 5 gjyqtarët që dhanë vendimin për Dajtin janë marrë të pandehur për shpërdorim detyre dhe korrupsion nga Prokuroria e Krimeve të Rënda. Vendimi i dhënë nga Kolegji Penal i Apelit duhet të zbardhet dhe askush veç gjyqtarëve që bën shpalljen e tij nuk mund ta bëjë tjetër. Në rast të kundër, gjykata e lartë duhet të lënë në fuqi vendimin e shkallës së dytë, duke legjitimuar vendimin e 3 gjyqtarëve që sot janë marrë të pandehur si të korruptuar në këtë çështje.
Indicet e prokurorisë për përfshirjen e trupës gjyqësore të përbërë nga gjyqtar rrethash erdhën pas kërkesave për hetim të vendimit nga institucione të tjera ligjzbatuese. Madje në radhat e tyre u përfol se gjyqtarët ishin paguar me 300.000 euro nga pala e paditur. 3 gjyqtar të marrë të pandehur ju janë gjendur shumë aparash dhe municione luftarake, pas një kontrolli blic në banesat e tyre. Asgjë e tillë nuk ka ndodhur me 2 gjyqtar të tjerë të procesit gjyqësor, të cilët votuan kundër vendimit të pranimit të gjykimit të shkurtuar për Dritan Dajtin. Ferdinand Ndoja, avokati i gjyqtarit Skënder Damini, është bashkuar me mua në studio për të na dhënë më shumë detaje në fakt në lidhur me situatën. Avokat, mirë se erdhët, mirëmbrëma, faleminderit që jeni në studio. Çfarë argumentesh janë dhënë për kontrollin në banesat e klientit tuaj? Njërë së pari desha të juve në duke të korrigjoja të njoftimin që dat juve. Skënder Damini nuk është shoqëruar për në polici. Në polici kemi shkuar unë me Skënder Daminin me makinën time për të dhënë shpjegime aty për shkak të infrastrukturës, meqense që mos mbaj proces verbali me dorë, por të bëj në kompjuter për të qenë më efektiv. Për të qenë ju të pranishëm fizikisht? Unë i pranishëm isha edhe gjatë kontrollit banesë, por nuk është se u shoqërua, nuk kishte asnjë urdhër shoqërimi. Në këtë rast ka pasur vetëm një vendim të gjykatës të krimeve të rënda për të kryer kontrollin e banesës, si dhe kontrollin personal të vetë Skënder Daminit. Gjatë kontrollit të banesës u gjen 17.000 euro, të cilat prap desha të korrigjoj lajmin tuaj, nuk ishin të fshehura. Nuk mund të thuash janë të fshehura lekët që unë mund t'i lënë në sirtarin e shtëpisë. Dhe ato ishin një sirtar në dhomën e gjumit në shtëpi. Dhe u gjetë gjithashtu edhe një krër me 8 fishek, fishek të tipit Makarov, për pistoletën Makarov. Përse i mbante klienti në shtëpi? Në fakt, Skënder Damini ka pasur pistoletën Makarov me leje dhe me daljen e ligjit për që u dorëzuan të gjithë armët, edhe gjyqtare, prokurori dorëzovi dhe ai. Mbase neglizhencë, ky krër me fishek i ka ngelur në shtëpi që u gjendë rastisht aty, nuk ishte në një pa jo s'ka të bëj fare, se nuk për mendimin tim nuk është përbën as municion. Po parat e gjetura kanë një burim? Parat e gjetura janë të justifikuara, janë të djalit të tij. Djali i tij ka një biznes, ka disa toka të marra me qira në fshatrat e Lushnjës, ku kryen biznes, më duket mos gaboj, ka një fermë, pemishte e gjëra të tjera, kështu që është biznesi i të birit. Dhe bile ja u them me shumë bindje se në momentin që ju prezantuan këto para, Skënderi nuk e dinte, ishte e shoqja ajo që tha i la djali, i ka lënë djali këto lekë. Nuk ishte ndjeni që ato ndodheshin në banesë? Po. Sepse Skënderi më shumë ri në Vlorë se sa në Tiranë. Po, gjykata e krimeve të rënda, në mandatin e saj, çfarë argumentesh ka dhënë për kontrollet e banesës? Kjo është që duhet vihet në duke, është për t'u habitur, sepse kjo çështje dihet që në datën 8 u dha vendimi për Dajtin dhe u pranua gjykimi i shkurtuar me shumicë dhe në datën 11 organi i policisë ka dërguar shkresën me dokumenta materiale procedurale thuhet në vendimin në Prokurorinë e krimeve të rënda Mirëkam. Dhe direkt është regjistruar procedimi penal për veprën penale të korrupsionit aktiv dhe pasiv. Për këtë po hetohet? Dhe për këtë po hetohet. Për mua është një gjë shumë e nxituar, është një precedent shumë i rrezikshëm për drejtsinë shqiptare, për shkak se deri më sot nuk ka asnjë gjyqtar të proceduar, madje ka qenë dhe vepër penale dhe është hequr për shkak të vendimit që ka dhënë.
A quhet favorizim qëndrimi pro i zotit Damini në gjykimin e shkurtuar për Dritan Dajtin? Unë dua të përdor term juridik, sepse favorizim nuk do të thotë, është hyn ke termat juridik, por në rastin konkret nuk ka favorizim. Vendimi jepet në bazën e bindjes së brendshme. Unë mund ta kem gabim si gjyqtar, por jam i bindur që këto veprime duhet të kualifikohen sipas kësaj vepre penale. Kështu ka ndodhur dhe në rastin konkret. Mund të jetë gabim, ka shkallë të tjera gjykimi që korrigjohen. Në fakt nuk është zbardhur as vendimi, po a mund të sillni ju për publikun që po na ndjek disa detaje nga qëndrimi ose argumentimi që zoti Damini ka bërë në dhënien e vendimit ndaj Dajtit? Zoti Damini nuk e kanë zbardhur, të tre, nuk e kanë zbardhur vendimin, që do të thotë, nuk kanë bërë pjesën arsyetuese të vendimit. Është dhënë vetëm sanksioni. Pra, masa lënia në fuqi e vendimit me ndryshimin duke pranuar gjykimin e shkurtuar dhe kaq. Kurse arsyet pse kanë arritur në këtë përfundim nuk i kanë zbardhur dhe unë nuk mund të them pse kanë arritur në këtë përfundim. As unë as kush, sepse nuk njohim dosjen e themelit, çfarë është bërë në gjykatën e shkallës parë, si, kur, pse është kërkuar gjykimi i shkurtuar, çfarë provash janë marrë gjatë gjykimit nuk e dim. Dhe prandaj nuk mund të nxitohemi për të thënë që Skënder Damini bashkë me 2 gjyqtarë të tjerë kanë gabuar ose jo. E qartë. Si do të veproni pas ditës sotme që janë zhvilluar kontrollet? Sot u pyet si person në netim Skënder Damini, dha shpjegimet e tij. Do të presim veprimet e mëpashme të prokurisë, provat që ata do të servirin, do na servirin përpara neve, dhe mbi bazën e asaj pastaj do të shikojmë dhe do veprojmë. E qartë. Mirë, unë të falenderoj që zhvilluat një bisedë me ne këtu në studio në Ditari në mbrëmjes na 2 CNN. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe kthehemi pas pak me zhvillime të tjera. Jemi sërish në transmetim të drejt për drejt në Ditari në orës 19 këtu në A2 CNN. Do të vijojmë të flasim për aktualitetin në fakt sa i takon gjyqtarit Skënder Damini, gjatë marrjes në pyetje në ambientet e policisë së Tiranës. Gjyqtari Skënder Damini ka thënë separat, janë të djalit të tij, pra siç argumentoi dhe i ftuari që kishim studio, dhe djali i gjyqtarit merret me biznes tokash në Lushnjë. Ai u tha hetuesve se djali i tij ka marrë disa toka me qerana të zonë, për sa i përket karikatorit me fishek, ai deklaroi se ka pasur një armë me leje, por që pas vendimit të qeverisë e kishte dorëzuar, ndërsa fishekët kishte harruar t'i dorëzonte. Do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë tani me kolegun Julian Kasapi për të vijuar dhe për të folur për të njëjtën temë. Juli, mirëmbrëma. Atëherë sot policia bastisi shtëpinë e gjyqtarit apelit të Vlorës Skënder Damini. Çfarë ndodhi? Si u bë kontrolli në banesën e tij? Atëherë po është e vërtet Arlind, por ndryshe nga herët e tjera ku në operacione të tilla faktikisht marrin pjesë forcat operacionale, kësaj here ishin forcat e ndërhyrjes së shpejtë, të cilët bastisën ose më saktë ushtruan kontroll në shtëpinë e Skënder Daminit, pra gjyqtarit të apelit Vlorës, por për sa i përket dhe deklaratës së avokatit, të cilën pata mundësi ta ndiqja, Skënder Damini është shoqëruar në policinë e Tiranës, ne asnjëherë nuk kemi thënë se ai është arrestuar, ai është shoqëruar dhe në praninë të oficerit policisë ka dhënë dëshminë e tij, e cila është regjistruar në një proces verbal dhe më pas Skënder Damini është lënë i lirë. Ndryshe nga sa pretendoi avokati, për sa i përket kontrollit në shtëpinë e tij, parat janë gjetur faktikisht të futura në disa këllëf prej lecke në njërin prej sirtareve të dhomës së shtëpisë, e cila ndodhej në katin e 4 pranë zonës së liçenit thatë. Gjithashtu në dalje Skënder Damini i shoqëruar dhe nga avokati i tij nuk pranoi të komentonte pra këtë kontroll të policisë. Por, për sa i përket hetimeve për 3 gjyqtarët, flasim këtu për Skënder Daminin, Petrita Liajin dhe Alex Nikollin, kjo ishte një hetim i paralajmëruar faktikisht dhe nga Ministri i Brendshëm Sander Lesha, i cili 2 ditë pas vendimit dhënë nga Gjykata e Apelit Krimeve të Rënda, tha se forca e ligjit është në veprim, ndërkohë që
lajmëroj se këta gjyqtarë duhet jenë pas hekurave, duke insistuar gjithashtu se gjykata e lartë duhet të zhbëj vendimin. Ndjekim deklaratën e ministrit brendshëm Sander Leshaj 2 ditë pas vendimit të dhënë nga gjykata e apelit krimeve të rënda, e cila pranoi kërkesën për gjykim të shkurtuar për Dritan Dajtin, duke i caktuar në total 35 vite burgim. Në 48 orët e fundit kanë qenë orët për jetimeve të rënda për familjarët oficerëve të rënë në krye detyrës më 7 gusht të vitit 2009, për policinë e shtetit dhe për gjithë qytetarët shqiptarë, si pasojë e një vendimi kriminal të disa gjyqtarëve që meritojnë plotësisht të bashkohen prapa hekurave klientëve të tyre. Nuk mund dhe nuk do të ketë paqe në shpirtin e policisë shtetit, por edhe as tekun si ministri i brendshëm, derisa ky vendim jo vetëm të zhbohet nga gjykata e lartë, por edhe derisa autorët e këtij akti të pashembull dhe fyes për gjakun e të gjithë dëshmorëve të policisë shtetit të përballen me ligjin dhe drejtësinë e vërtetë. Ishim me Julian Kasapin, unë e falenderoj për informacionet dhe bisedën që zhvilloi gjatë ditarit mbrëmjes, por ndërkohë policia kontrolloi edhe banesën tjetër të gjyqtarit Daminin në Vlorë. Kolegu Mariglen Mulla ka ndjekur zhvillimet gjatë ditës atje dhe do të na sjell detaje të tjera. Mariglen, a ka gjetur sende apo materiale me vlerë për hetimet policia gjatë kontrollit në banesën në qytetin e Vlorës? Atëherë Arlind, paraprakisht ajo që ka dihet tashmë është fakti që e vetmja provë që ekspertët kanë gjetur në banesën e zotit Damini këtu në Vlorë janë disa fishek. Më konkretisht bëhet fjalë për 8 fishek të tjerë, përveç fishekve që janë gjetur në banesën e Tiranë, të cilët ishin të pistoletës tip Makarov, për cilën edhe avokati i tij ndoja theksoi pak më parë që kishte harruar që ti dorëzonte pranë organeve ligj zbatuese mbas shfuqizimit të ligjit që i lejonte ata të mbanin armë me vete. Paraprakisht, ky është i vetmi detaj që kemi arritur të mësojmë këtu nga drejtoria e policisë së Vlorës. Përveç 8 fishekve, gjithashtu janë sekuestruar dhe disa dokumentacione, kryesisht të banesës në Lungomare, ku jetonte dhe gjyqtari Damini në katën e fundit të një pallati. Paraprakisht, ekspertët po hetojnë pra dokumentacionin e kësaj banese, për të cilën ka dyshime që ajo nuk është deklaruar ende në formularin e deklarimit të pasurive nga gjykatësi i Damini. Paraprakisht ai ka deklaruar që e ka patur me qera, me kontratë porosie atë apartament, dhe përveç dokumenteve janë sekuestruar edhe 8 fishekët. Policia ka mbërryer, ka zhvilluar operacionin që në orët e para të mëngjesit, në orën 6 të mëngjesit, është pritur mbërritja e djalit të tij, pra biznesmenit që kishte marrë toka me qera në Lushnjë, i cili është gjithashtu dhe pedagog në universitet këtu në Vlorë. Ai ka mbërritur në orën 11 dhe më pas është ushtruar kontrolli ku janë gjetur dhe materialet që unë citova pak më sipër. E qartë, mirë, Mariglen Mulla nga qyteti i Vlorës, të falenderoj për informacionet që përcolle dhe që ke ndjekur zhvillimet gjatë gjithë ditës atje. Aksioni i policisë që përfundoi me shoqërimin e gjyqtarit Skënder Damini sipas kryeministrit Rama është për t'u falendëruar. Në një status në rrjetet sociale, kryeministri u shpreh me superlativa për aksionin e specialëve, falënderimit me një përulje të thellë shërbëtorëve të shtetit që thyen mitin 30 vjeçar të paprekshmërisë absolute të kriminalëve me toga të zeza, shkruan Rama, duke u treguar vrasësve të drejtësisë për 4 policët e vrarë se koha e të paprekshmëve po mbaron, shteti sot ka hyrë në një fazë të re, përfundon Rama Twitterin e tij. Por operacioni policisë në shtëpitë e gjyqtarëve që shpëtuan Dritan Dajtin nga burgimi i përjetshëm, sipas ish kryeministrit Berisha është qesharak në një reagim në rrjetet sociale, edhe ish kreu i qeverisë mbetet qëndrimi se Dajti është mik i Edi Ramës dhe kryeministri ka ndikuar për vendimin. Miq, Rama 2 javë pasi hoqi 4 dënimet me vdekje mikut të tij vrasësit serial Dritan Dajti, dërgoi sot herët në mëngjes forcat speciale për të kontrolluar banesat e vrasësve serial të togave të zeza që zbatuan urdhrat e tij, shkruan Sali Berisha në Facebook. Hapësira e paracaktuar ku do të protestojë opozita mund të provokojë përplasje të shtunën. Sipas një njoftimi të policisë së shtetit, leja është dhënë vetëm tek bulevardit Dëshmorët e Kombit, por sipas Gazmet Bardit, sheshet dhe rrugët e protestës i vendosin qytetarët. Edhe një herë tjetër, policia këmbguli se në radhët e mbështetësve të opozitës do të ketë persona me precedent penal.
Protesta e 16 shkurtit mund të jetë e dhunshme dhe me pjesëmarrje të personave të dënuar më parë, të përgatitur për të shkaktuar incidente. Deklarata vjen nga policia e shtetit, e cila i bën thirrje organizatorëve të distancohen nga dhuna dhe nga personat me rekorde kriminale. Ndërsa për qytetarët që nuk do të marrin pjesë në protestë, policia kërkoi të shmangi mjediset ku do të zhvillohet tubimi. Policia e shtetit ka administruar dhe informacione se personat të caktuar me rekorde kriminale apo të dënuar më parë për vepra të rënda penale janë përgatitur për të ushtruar dhunë në protestën e datës 16 shkurt 2019, të organizuar nga Partia Demokratike. Policia e shtetit ripërsërit thirrjen drejtuar organizatorëve që të distancohen nga zërat që inkurajojnë dhunë, si dhe nga personat me rekorde të rënda kriminale. Disa orë para protestës, policia refuzoi kërkesën e opozitës për bllokimin e disa rrugëve dhe shesheve të tjera, veç bulevardit kryesor. I menjëhershëm ka qenë reagimi i Partisë Demokratike, e cila deklaroi se rrugët e protestës nuk mund t'i caktoj policia, por qytetarët në 16 shkurt. Rrugët tona nuk ka fuqi që t'na i bllokoj. Aq më pak një polici e keq përdorur nga një kryeministër frikacak, apo akoma më keq një polici që u përdor nga trafikantët e drogës për ta bërë Shqipërinë Kolumbinë e Europës. Se ku do të protestoj populli, këtë e vendos populli. Për protestën e opozitës do të flasim tani me kolegen Klementina Cenkollari, që do ta kemi në një lidhje të drejtë për drejtë. Klementina, mirëmbrëma. Është cilësuar si një protestë qendrestare nga krerët e opozitës, protesta e nesërme. Çfarë informacionesh ka deri tani? A mendohet se mund zgjasë ajo për 8 shtunës? Sinjalet e deri tanishme flasin se po, Arlind. Kjo pas se strukturat janë njoftuar nga leadershipi demokrat që të përgatiten në protestën e nesërme jo vetëm për masivitet, por edhe për qëndres. Nesër në orën 11 për herë të parë në një protestë të opozitës së bashkuar nuk do të ketë fjalime nga përfaqësues politik, por zëri do të jetë vetëm i qytetarëve. Po ashtu për herë të parë Partia Demokratike vendos që të zgjerojë harkun dhe hartën e protestës, jo vetëm për para kryeministrisë, por përfshihet këtu edhe sipas kërkesës që ka bërë Partia Demokratike edhe rruga që ndan kryeministrinë me hoteli Rogner, gjithashtu edhe ambienti përpara ish piramidës. Të paktën këto janë informacionet që jepen deri tani nga burime para Partisë Demokratike, megjithatë një skenar final duke se do të njoftohet pikërisht nesër gjatë momentit të protestës, siç thon burimet tona brenda kësaj force politike. Ndërkohë, për të rakorduar gjithçka mbi protestën nesër, sot ka pasur gjithashtu një takim të kryetarit Partisë Demokratike Lulzim Basha me kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zonjën Monika Kryemadhi, por jo me të gjithë drejtuesit e partive të tjera të koalicionit të opozitës së bashkuar. Po, ndërkohë sot a ka patur një mesazh të fundit siç ndodhi rëndom përpara protestës, Klea, nga kryetari i opozitës? Po, Arlind, fillimisht zoti Lulzim Basha zgjodhi të shpërndante në rrjetin e tij social një video ku bënte thirrje për pjesëmarrje në protestë, por gjithashtu thoshte se kushdo që do të pengoj protestën nesër do të bëjë me faj vetëm kryeministrin Edi Rama. Ndërkohë, gjatë pasdites në orën 16 zoti Lulzim Basha përmbylli turin e takimeve të tij me qytetarët përpara protestës së ditës së nesërme përmes një takimi që zhvilloi me student të inxhinierisë dhe më pas u drejtua banorëve të Unazës së Re, nga ku ai thumboi kryeministrin Edi Rama duke deklaruar se po tenton të fshihet protestës pasi ka zgjedhur që të jetë nesër në qytetin e Vlorës, dhe nga ana tjetër bëri thirrje që shqiptarët të derdhen nesër përpara kryeministrisë duke kërkuar që të jetë kjo protesta më e madhe e 30 viteve të fundit. Ndjekim deklaratat e tij. Ja ka mbathur për në Vlorë, por dhe Vlora do ta përzër. Nesër shqiptarët e bashkuar do të vënë para dy alternativave, para drejtësisë ose në azil politik të bashkohet Gruevskit. E pra nesër, miqtë e mi e keni vetë në dorë. Të dashur qytetarë shqiptar, nesër është e gjitha në dorën tuaj, nesër fatin tuaj e bëni ju. E vetmja gjë që duhet është të jemi bashkë në pjesëmarrjen më të madhe popullore dhe qytetare, në protestën më të madhe popullore dhe qytetare që ka njohur Shqipëria.
Mesazhe thumbuese këto Klementina, po ndërkohë si ka qenë retorika e zotit Basha në turin e tij në qytetet ndryshme të vendit për të ftuar qytetarët në protestën e nesërme? Po Arlind, që nga dita kur nisi takimet me qytetarët pra nga 2 shkurti, zoti Lulzim Basha ka ashpërsuar tonet e tij ditë pas dite përmes takimeve me qytetarët. Ai për herë të parë foli me tonën të ashpra në Kukës, kur përmendi rastin se jemi në situatën e një grushti të shtetit, ndërsa deklaratat e tij kanë kulmuar gjatë takimit që pati në Pogradec, kur ju drejtua kryeministrit Edi Rama si një kryeqen që do të dilte, do të nxirrej jashtë nga ana e protestuesve, dhe ku tha gjithashtu se do të jenë dhe do të kapen si miu në qark të gjithë ata qeveritar të korruptuar. Do të ndjekim në këto momente një përmbledhje të deklaratave më të forta të zotit Lulzim Basha në këto ture takimesh me qytetarët. Ejani, merë në dorë fatin tuaj, ta çlirojmë qeverisjen nga penmarrja kriminale dhe t'japim rrugë zgjedhjeve të lira të ndeshme, t'japim rrugë Shqipërisë europiane. Shqipëria është në kushtet e grushtit shtetit. Është në dorën tuaj të derdheni kështu dhe cilni zemrimin dhe vendosmërinë tuaj para kryeministrisë. Është në dorën tuaj të derdheni dhe të vini kështu për të çliruar të drejtat tuaja të marra peng. Një gjë ju siguroj, marrëveshje me Edi Raman nuk ka për pasur më kurrë. Le të mblihemi të gjithë bashkë të shtunë, le të vërshoj sovrani në rrugët e sheshet e Tiranës të shtunën në orën 11 në referendumin më të madh popullor që do t'japi fund kësaj qeverie bandite. Të shtunën, miqtë e mi, mos harroni, në anën tjetër të gardhit të policëve të keq paguar, të tradhtuar dhe të poshtruar, në anën tjetër të gardit policëve është hajduti, është krye hajduti që është kapur duke vjedhur parat tuaja, taksat tuaja, votat tuaja. Deri të premten me 15 shkurt ke kohë të hapësh rrugën e t'i japësh zgjidhje politike, me 16 shkurt populli do të trajtojë si kryeqen, si krye hajdut, si krye trafikant. Të gjithë qeveritarët e korruptuar dhe çdo kusht tjetër që ka futur duar të xhepat tuaj si mi në qark do t'i zëmë të 16 shkurt, do t'i çojë para ligjit dhe para drejtësisë. Klementina Cenkollari, unë të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe informacionet që përcolla. Siç është njoftuar, kryeministri ka preferuar të udhëtojë drejt Vlorës për të qëndruar edhe gjatë ditës djeshme që do të jetë protesta atje. Do të lidhemi me kolegen Marcela Karapanço për të folur për pjesën tjetër në fakt të politikës, pra se si po e përjeton majoranca protestën e ditës nesërme. Marcela, mirëmbrëma. Edhe kësaj radhe kryeministri është kujdesur që të mbrojë fasadën e kryeministrisë, instalacionet zbukuruese të godinës kryeministrisë, apo jo? Që për protestës 21 janarit Arlind, për ta sjellë në retrospektiv, opozita e asë kohe, majoranca e sotme pati edhe tentativa për të qenë pranë gardit, por me ardhjen e kryeministrit Rama në qeverinë e 2013 kanë gjithat gardet që rrethonin kryeministrin u hoqën. Atje u zëvendësuan ato pak objekte që ishin në fasadën e kryeministrisë me disa LED, me disa ndriçues për të cilët zoti Rama tregon kujdes të veçantë, jo vetëm sot, jo vetëm në këtë protest të 16 shkurtit, por edhe më herët, në protestat të mëhershme për shkak të thyerjes disa ledeve në hyrjen e kryeministrisë në protestën e parë të opozitës në 2015, atëherë që për asaj kohe janë marrë masa që të ketë gjithmonë mbulim të këtyre instalacioneve, por jo vetëm këtë radhë kryeministri Edi Rama ka dhënë urdhër që prej mbrëmjes së djeshme ne kemi pasur mundësi të shohim një numër të punëtorëve atje të cilët kanë ngritur skela, kanë ngritur disa materiale metalike për të bërë edhe strukturën që do të mbrojë pikërisht nga ndonjë sulm i mundshëm sendeve rrethanore që mund të hidhen nga protestuesit në drejtim të kryeministrisë, por jo vetëm, ka rrethuar edhe instalacionet e tjera që janë në oborrin ansor, në hyrjen ansore të kryeministrisë, siç janë kërpudha dhe për të cilat mund të themi se kryeministri Rama është kujdesur më së miri. Gjatë ditëve të fundit, kryeministri ka folur disa herë për protestën. Si është shfaqur Rama në publik për protestën e 16 shkurtit, Marcela?
Më shumë se sa një sulm ndaj krye opozitarit Basha Arlind, mund të themi se zoti Rama në fjalorin e tij ka përdorur më shumë cinizëm, ka përdorur më shumë ironinë e hollë për ta ngacmuar e thumbuar krye opozitarin Basha, që prej nisjes së turit të ri, bashkia që duam, që her pas here mund të shohim edhe rikonfirmime ose emra të rinj kandidatësh për bashkitë në zgjedhjet e 30 qershorit, zoti Rama ka zgjedhur të bëj ironi me zotin Basha. Do ndjekim tani një përmbledhje të këtyre pasazheve nga fjala e kryeministrit Rama. Fitusit merren me fitoret. Humsit merren me fitusit. Ju lloj ndjes për mëkatet tona të enjtes, sepse e keni dëgjuar dhe shprehen kush fleve i shenin gdhijet me pleshta. Një opozitë që vjen në parlament për treguar muskujt, për treguar forcën, për të kërcitur dhëmbët, për të dalë, për të bërë skena fizike, për çfarë jemi? Si jemi Federata Mundi, s'kemi dalë atje të tregojmë se kush është më i zotit të tregoj muskujt, apo kush është më i zotit të shaj tjetri më shumë. Ti shif Lulin, s'ka fituar si palë zgjedhje, thot në takon pushteti. Edhe du pas zgjedhje, thot, e kupton? Jo, e kam fjalën që shife. S'ka fitu një palë zgjedhje, thot në takon pushteti, dhe du pas zgjedhje, tash çfarë i bësh? Edhe ai shkruaj ke platforma për 10 ditë t'japim përgjigje. Ne do qeshim pak me Lulin, s'kemi çfarë bëjmë, se kur thot do t'ju bëj naftën 300 lek kilovatin, dhe do t'ju bëj energjinë 300 lek litrin. Ti e kupton vetë. Shkoj atje në Kruj, tha beton për para Sari Saltikut, nuk takoj më Edi Rama. Aq shumë do me më taku, sa që është gati të betohet atje, së takon më kur. Se njeriu kur s'do me taku, s'betohet, për çfarë do betohet? Po i betohet ati dhe që mos më lejta takoj, se vdikja me taku. Edhe këta që i shkojnë mrava, thonë të arrëzojmë, se di që a i do mrava që tjenë sa më shumë që të më thotë mu, e shef sa shumë kam që më tako, më fut dhe mu në qeveri se vdisha. Kështu që, e këtë herë s'ka as qadër, se herë në kalume kishte i qadër, pishin në i birë. Tani i thonë do jep një jetën atje. Jemi gati t'japim dhe jetën, ishte thonë Monika më duhet. Edhe i thoshte njëri që valla jetën, e thoshte jo, nuk kemi të e dhëmë për ty. Marcela, edhe këtë të premte kryeministri ka patur një aktivitet në qytetin e Vlorës. A ka lëshuar një thumb tjetër për protestën? Zoti Rama foli për pedagogët, foli për vettingun që duhet i bërë atyre për diplomat dhe i quajti sharlatan, disa prej pedagogëve të cilët nuk meritojnë këto diploma, shesin libra studentëve, foli për Lazgushin, i cili sipas gojëve të liga, tha zoti Rama, e ka marrë era, por i hodhi poshtë të gjitha këto, por nuk tha as edhe një fjalë të vetme për protestën e nesërme. Në orën 11 nesër, kryeministri Rama do të ketë në të njëjtën orë, do të ketë një ndeshje kok më kok me orarin zyrtar të nisjes së protestës. Duket se audienca dhe vëmendja e shqiptarëve do të ndahet mes kryeministrit Rama në Vlorë edhe në Tiranë me protestën e opozitës, por ndjekim tani se çfarë ka deklaruar zoti Rama nga Vlora. Më pak se 24 orë përpara protestës së paralajmëruar të opozitës, kryeministri Edi Rama nuk ndau asnjë fjalë me studentët për këtë zhvillim. Vëmendjen përpoz vettingut të pedagogëve për titull shkencor, për gjysmimin e tarifave, marrjen e përgjegjësive nga universiteti, Rama nga Vlora e çoi te Air Albania. Ai hodhi poshtë zërat se Lazgushin e mori era. Albania për shembull, gjithë të fazë që çfarë nuk u bë, çfarë nuk u tha, jo iku, jo humbi Lazgushi, jo ik bas me Lazgushin, jo po Albania ka pasur procedurat e testimeve, procedurat e trajnimeve dhe procedurat legale të brendshme dhe të autorizimeve ndërkombëtare. Teksa u tregoi këtë studentëve si një shembull se projektet marrin kohë, Rama njoftoi dhe vendimin më të fundit që ka marrë për studentët me pikë të barabarta që do hyjnë në administratën publike.
është urdhërim që kur janë pikë barabarta midis një vajze dhe një djali fiton gjithmonë vajza. Jo, nuk diskutohet që shumë e drejtë, s'ka vetëm ma konfirmosh ti, po është djale që e konfirmoj, ju bëj qefi aty. Marcela Karapanço, unë të falenderoj për informacionet që përcolle dhe këtë lidhje direkte. Por çfarë mendojnë vetë deputetët për protestën e 16 shkurtit? Ndjekim opinionet e disave prej tyre. I trembeni protestës 16 shkurtit? Zero. Po pse si mendon ti se mund t'i trembësh protestës me shiringa që në mënyrë më banale të mundshme shfaqen këtu. Ne kena pa plumbat e këtyre. Kemi pa plumbat e këtyre dhe kemi pa ku diu, mu më bëj gjithë jeta që shikoj plumbat e këtyre. Çfarë ti trembë më këtyre? Çfarë ti trembësh? Pra nuk prisni surpriza siç thonë ata. Çfarë surprizë? Rrethimin e kryeministrisë ku tashmë ju keni zyrën. Po pse era paresh që po e rrethon? Ata kanë hyrë dhe brenda në kryeministri. Kanë hyrë dhe brenda, hyn dhe brenda dhe pastaj ikën të gjithë. Dhe e morën pushtetin. Pritën edhe 7 vjet tjera për të marrë pushtetin. Për fat të keq rezulton që qeveria jo vetëm tjetë tërësisht e papërgjegjshme përballë fatit dhe interesit të qytetarëve dhe të interesave të vendit, por është produkt i një procesi zgjedhor të kriminalizuar deri në palcën e vet dhe opozita që kërkon të vinë pushtet është mëse e dhunshme dhe pa etik, pa kulturë dhe nuk është modeli më i mirë i një force që mund të qeverisë vendin. Qytetarët kanë të drejtë të protestojnë, por nuk besoj që qytetarët sot kërkojnë të shkatrojnë institucione dhe mund të shkojnë pas thirrjeve të liderëve që duan të vinë në pushtet nëpërmjet dhunës. Edi Rama mund të jetë më kryeministër, të tjerat në mënyrë që të kemi zgjedhje normale, që të kemi dhe jetë normale, që të kemi dhe Shqipëri që avancon drejt Evropës. Të tjerat pastaj janë të diskutueshme. Ka një skenar që mund të ketë momente dhune, zoti Polla? Unë shpresoj që jo, por në këtë pikë ku kanë vajtur gjërat, çdo gjë mund të pritet. Diskutim objektivin e saj të shpallur, largimin e Edi Ramës dhe krijimin e qeverie tranzitore, pa bashkëqeverisje, pa pjesëmarrje në ta si u përfshim në mbasmarrëveshjes të 17 majit, krijimin e një qeverie e cila mund të jetë edhe me përfaqësim socialist, por pa Edi Ramën kryeministër dhe me përfaqësimin e gjithë forcave politike në Shqipëri për të Protesta e opozitës për rreth kryeministrisë pritet të angazhojë më shumë se 1300 polic. Macat e sigurisë do të jenë të forta për të garantuar mbarvajtjen e tubimit, por ky angazhim me uniformave blu ka detyruar federatën që të shtyjë ndeshjen ndërmjet Tiranës dhe Flamurtarit. Tifozët duhet të presin pak sepse ndeshja do të shtyhet për të dielën orën 17. Federata Shqiptare e Futbollit zyrtarizoi spostimin me 24 orë të takimit, pasi policia do të jetë e fokusuar tek protesta. Presidenti Amerikan Donald Trump shpalli gjendjen e emergjencës në kufirin jugor në mënyrë që të financojë ndërtimin e murit me Meksikën. Menjëherë kundër tij reaguan demokratët, ndërkohë prokuroria e përgjithshme e New Yorkut do të marrë një nismë ligjore për rrëzimin e vendimit. Presidenti Amerikan Donald Trump shpalli gjendjen e emergjencës kombëtare në kufirin me Meksikën, duke folur nga shtëpia e bardha i ripërsëriti se muri i kofitar do të funksiononte në ndalimin e trafikut të drogës dhe qënjeve njerëzore. Nëse do të kishim një mur, nuk do të kishim nevojë për ushtrin, ne do të ndërtojmë murin. Unë do të shpall gjendjen e emergjencës kombëtare e cila është shpallur shumë herë më përpara. Është shpallur nga presidentët që nga viti 1977. Ky veprimi i presidentit amerikan është kundërshtuar menjëherë nga prokuroria e përgjithshme e New Yorkut, Leticia James. Ajo thot se shpallja e emergjencës kombëtare do të krijojë krizë kushtetuese, prandaj ka vendosur që të përdorë çdo mjet ligjor për ta rrëzuar. Megjithatë, në konferencë Trump u shpreh bindur se do të mund çdo sfidë ligjore. Një tjetër kundërshtim i ashpër ndaj këtij veprimi erdhi nga liderët demokrat, duke akuzuar Trump për kapje pushteti në mënyrë të paligjshme, shprehen se ai po vjedh parat për financimin e ushtrisë në mënyrë që të ndërtojë murin e tij. Sipas ekspertëve amerikan, Trump pritet të reduktojë deri në $8 miliardë buxhetin për sigurinë, para të cilat do t'i përdor për murin kufitar.
Në Myni nis sot konferenca vjetore për sigurinë, e cilësuar si më e rëndësishme në më shumë se 50 vjet. Konferenca do të dominohet nga përplasjet mes fuqive botërore. Rreth 35 krerë shtetesh dhe qeverish, 10 ministra të jashtëm dhe të mbrojtjes dhe qindra ekspert për politikën e sigurisë mblidhen në Myni nga 15 deri në 17 shkurt. Drejtuesi i konferencës Wolfgang Ischinger flet për konferencën e sigurisë më të madhe dhe më të rëndësishme në më shumë se 50 vite që nga themelimi i saj. Konferenca e sigurisë në Myni është një vend ku testohen idetë, ku mund të zhvillohen aleanca dhe të nisin përgatitje për të çuar përpara procese të paqes ose edhe për të filluar ato. Programi do të jetë i ngjeshur me takime dhe diskutime. Vendi tradicional i mbajtjes së konferencës, hoteli Bayerischer-Hof, ofron sipas Deutsche Welles një mundësi të mirë edhe për diplomacinë e dhomave të pasme. I shtrirë në disa godina, ai është i famshëm për kthesat dhe kthinat e shumta. 100 dhoma janë rezervuar për takime kokë më kokë. Në qendër të bisedimeve do të jetë ndryshimi i roleve të Kinës, Shteteve të Bashkuara dhe Rusisë në politikën botërore dhe niveli i ri i konfrontimit mes këtyre fuqive. Zëvendës presidenti Mike Pence, i cili kryeson delegacionin amerikan, në prag të konferencës akuzoi Britaninë, Francën dhe Gjermaninë se po përpiqeshin të thyenin sanksionet amerikane ndaj Iranit. Presidenti rus Vladimir Putin shfaqi talentin e tij në judo gjatë një seance stërvitore me ekipin kombëtar të judos në Sochi. Mediat shtetërore ruse raportuan se shefi i Kremlinit lëndoi një gisht gjatë stërvitjes. Ndjekim pamjet pa koment. Flasim për sportin tani. Telenovela Icardi nuk mbaron. Një ditë pas fitores së Interit ndaj Rapidit Vjenën, sulmuesi i Argjentinas është ulur vetëm 15 minuta takim kokë në kokë me trajnerin e tij Spalletti dhe jo me administratorin Marotta. Drejtuesit e klubit nuk ishin të pranishëm, por ata e diskutuan mes tyre çështjen e sulmuesit, të cilit së fundmi u hoq shiriti i kapitenit. Pas dëmtimit që i surprizoi të gjithë, Icardi vazhdoi stërvitjen e diferencuar me zgjidhjen që në fakt duket ende larg. Ndryshimet vogla në pamje dhe asnjë revolucion teknik. Ferrari prezantoi makinën e botrorit 2019, kokuqja e re e pagzuar në nder të 90 vjetorit të themelimit të kompanisë prestigjioze, do të synojë të rikthejë titullin kampion në Formula 1 tek skuderia që mungon që prej vitit 2007. Me prezantimin e makinës së re, e cila quhet SF90 në kujtim të 90 vjetorit të themelimit, Ferrari nis zyrtarisht sezonin 2019 në Formula 1. Prezantim plot stila i një vend shësëkuqe ku ngjyra është paksa më e errët se në të kaluarën. Ndryshimi në pamje lidhet edhe me emrin e sponsorit, ku tashmë gërma do të jenë të zeza. Ferrari, botrori të ardhshëm, nuk përmban asnjë revolucion teknik, por është zhvillimi i makinës së edicionit të kaluar. Kjo është një vend që e 65 realizuar nga prodhuesi italian për konkurimin në garën më të rëndësishme me makina. Me pilotu Sebastian Vettel dhe Charles Leclerc, kokuqja është e projektuar drejt titullit kampion për piloti i cili mungon prej vitit 2007. Një tjetër makinë u prezantua edhe në Toronto të Kanadas, Racing Point, e cila më parë njeh me emrin Force India. Epoka e re nisi duke i qëndruar besnike ngjyrës roz me emrin e sponsorit të shkruar me blu. Në timon me meksikanin Sergio Perez dhe kanadezin Lance Stroll, djalin e pronarit të ri Lawrence Stroll. Objektivi është të vazhdojnë të surprizojnë pas pozicionimit në vendin e 4 në sezonet 2016 dhe 2017. Prova do të nisin prej fillimit të javës së ardhshme, ndërsa testi i parë do të jetë në Melbourne më 17 mars në çmimin e madh të Australisë, gara e parë e Formula 1. Të paktën për Ferrari, rivalët e mëdhenj për të mposhtur janë Mercedes dhe Red Bull Honda. Do të mësojmë tani nga Tanja Porja se si do të jetë moti në vijim.
Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2 CNN, jemi sërish së bashku me kushtet e motit për fundjavën. Dita e shtunë do të mbetet me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Më të shpeshta vranësirat do të jenë gjatore të pasdites, kryesisht në zonat malore, por nuk priten rreshje në të gjithë territorin e Shqipërisë. Për sa i përket temperaturave, nesër ato do të ulen me 2 gradë Celsius në mëngjes dhe në mesditë, megjithatë më e ndjeshme rënja do të jetë gjatë orëve të mëngjesit. Ndërkohë kjo rënje e ditës së shtunë do të rikuperohet sërish ditën e diel, kur pritet që vlerat ekstremale të luhaten nga -5, -6. Vlera më e ulët në verlindje deri në 14 apo 15 gradë Celsius, maksimumi në zonat jugperëndimore të Shqipërisë. Ndërkohë kontinenti evropian do të mbetet në dominimin e kthjellimeve në pjesën më të madhe të tij, megjithatë përjashtim bën zonat veriore të Europës si dhe verilinja, ku do të ketë vranësira të shpeshta por rreshje të izoluara dëbore. Ditën e diel, një sistem e vranësira do të vijë drejt kontinentit evropian, duke bërë që fillimisht të ketë vranësira të shpeshta dhe rreshje shiu e dëbore në gadishullin iberik. Temperaturat do të jenë të larta në 85% të sipërfaqes kontinentale të Europës, ndërkohë zonat lindore do të vijojnë edhe gjatë fundjavës në temperatura të ulta. Kjo ishte gjithçka e përgatitur në lidhje me kushtet e motit për fundjavën. Bashkë, mirupafshim. Mirë, shohim edhe një herë bashkë titujt kryesor të këtij edicioni informativ. Policia shoqëron një prej gjyqtarëve që zbuti dënimin për Dritan Dajtin në banesën e Skënder Daminit u gjetën 20.000 euro dhe municione luftarake. Kontrolle ndërkohë edhe në banesat e 2 gjyqtarëve të tjerë të cilët akuzohen për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Retorika e Partisë Demokratike flet për një protestë të dhunshme, tha ministri i Brendshëm Sander Leshaj në studion e A2 CNN. Policia refuzoi rrethimin e kryeministrisë për arsye operacionale. Sipas ministrit, opozita ka hapësirë për 300.000 veta në protestë. Donald Trump shpall gjendjen e emergjencës kombëtare për të marrë financimin për murin kufitar me Meksikën. Vendimin i tij është kundërshtuar nga demokratët, ndërsa prokuroria e New Yorkut do ta sfidojë nga ana ligjore. Nis sot në Myni konferenca vjetore për sigurinë, ajo cilësohet si konferenca më e madhe dhe më e rëndësishme në 50 vjet që nga themelimi i saj. Pritet të dominohet nga përplasjet mes fuqive botërore. Ndryshime të vogla në pamje, por asnjë revolucion teknik. Ferrari prezantoi makinën e botrorit 2019. Kokuqa e re do të synojë të rikthejë titullin kampion në Formula 1 që mungon që prej vitit 2007. Me këto informacione ne kemi mbritur në fund të ditarit të orës 19 këtu në A2 CNN, por përpara se të ndajemi ju kujtoj të klikoni në faqen tonë të internetit a2cnn.com, ku do të gjeni zhvillimet të minutave dhe të orëve të fundit. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natë në mirë.